Vepër që thyen sotin, nga Kleton Nesturi. Shënim për romanin e Leonard Veizit, Origjinë famullina të Ludovikut. Bota është teatër ku secili ka një rol, Shakespeare. Ndryshe nga teatri, ku diskutimet nisin pasi shfaqja ka mbaruar dhe perdja është ulur, në letërsi për një vepër që ka parë dritën e botimit, perdja nuk ulet kurrë. Ajo qëndron gjithnjë e hapur, përsa kohë, vepra ekziston. Vetëm kur ajo asgjësohet krejtësisht mbi të bie heshtja, askush më pas nuk mund të referohet drejt për drejt. Kjo është tragjike, por sot nuk po flas për këtë. Mendoj se të paktën në epokën moderne nuk duhet të flitet apo të ndërmendet asgjësimi një vepre letrare. Periudha e inkuizicionit dhe lynçimeve të tjera thuhet se ka përfunduar. Pikërisht perdja e hapur për veprën e Leonard Veizit, Origjinë famullina të Ludovikut, më jep të drejtën mua që të shkruaj për të, pavarësisht se ka kaluar pak kohë prej botimit të saj nga Omskania. Qysh në fillim dua të them se romani Origjinë famullina të Ludovikut është një vepër e strukturuar bukur, me një shkallë të lartë të ndërtimit kompozicional, me gjuhë artistike të pasur dhe stil të zhdervjellët. Por ky këndvështrim nuk do të jetë mbi ndërtimin, formën, gjetjen dhe stilin. I vendosur në një qytet të vogël, por të mbushur me mëkate, në qendër të ngjarjes qëndron boshti i marrëdhënies mes atit, Ludovikut, birit, vikut dhe shpirtit nënës së tij, Evës. Një bosht e krijuar si pasojë një historie sa mëkati dhe dashurie, e mbajtur fshehtë për shumë kohë. Një prej atyre historive të cilat mendon se nuk do të ndriçojnë asnjëherë, por do të mbeten të fshehura sa nën Beladon, aq edhe nën lëkurë. Një histori ku ndërthuret bashkë ekzistenca dhe mos ekzistenca e një marrëdhënie e të fortë, një dashuri pa tokë e familje, por kryesisht e shpërndarë në eter, një marrëdhënie kujdesi e ndërtuar hap pas hapi, mbi kode, shenja dhe vështrime. Viki, produkti kësaj dashurie mëkatare, duke humbur boshtin e tij me vdekjen e Evës, ndihet sa i lodhur, aq edhe i pambrojtur dhe i zhgënjur. Ai nuk është si gjithë të tjerë dhe kurrë nuk do të jetë si ata. Në jetën e tij tashmë nuk ka bosht. Kriza identitetit të tij është e thellë, aq sa zhgënjimi e çon drejt hakmarrjes, shndërrimin në një kriminal dhe zjarrvënës. Personalisht, pavarësisht se jam ateist, nuk jam për djegjen e tempujve, të cilit do besimi apo kulture fetare qofshin. Por djegja e famullisë në këtë rast është pasojë një zhgënjimi të thellë prej dogmës dhe mungesës së dashurisë. Çdo hap i tij në këtë vepër është i justifikuar, duke na kujtuar vargun e famshëm. Aty ku nuk ka dashuri, fjalën njeri mos e fol. Edhe kryerja e orgjisë ka të bëjë me zhgënjimin, me revoltën, dëshirën për ta shndëruar dhe për t'i dhënë shtëpisë së Zotit një këndvështrim të ri, atë të një strehe të zakonshme ku hyjnë e dalin mëkate, e ku vetë njerëzit që shërbejnë aty jetojnë të përlyer në thellësi me mëkate. Pavarësisht se ngjarja ndodh në një qytet të vogël, ajo është refleksioni i krizës që ka mbërthyer me kohë shoqërinë dhe fenë. Aty është shteti në miniaturë, njerëzit, familjet dhe ngjarjet që zhvillohen aty janë ato që ndodhin kudo. Kudo është qeliza e shoqërisë, kudo frymohet dhe jetohet kudo, pavarësisht nga përmasat e vendit, skenës dhe tempullit. Pavarësisht vështrimeve të ndryshme, mendoj se thellë-thellë të gjithë duhet të bashkohemi në një pikë ku diskutojmë për këtë vepër. Ajo është një revolt ndaj dogmës dhe Zotit. Dikush mund të thotë se një prift i një famullie të vogël nuk mund të përfaqësoj Zotin. Po, a nuk është ai përfaqësuesi i tij? Faktet e reja që po dalin në dritë her pas here, veç mas kohove të fundit e kanë zbeur së tepër mi rolin e fesë, historinë dhe vetë ekzistencën e Zotit. Për shumë njerëz, kudo nëpër botë ai është një godo i cili nuk vjen, shihet, kurrë. Shumë mund të thonë se Origjinë famullina e Ludovikut u adresohet vetëm të krishterëve dhe se Zoti nuk është i vetëm i kryqëtarëve. Në emër të Allahut dua të shijoj. Ky mesazh është publikuar para disa kohësh në faqet e shtypit dhe në portale të ndryshme. Atë e ka shkruar një klerik i lartë musliman shqiptar, pak rëndësi se në cilën pjesë të hapësirës shqiptare, dhe i adresohet një besimtare e të re, as pak me lidhje gjaku apo familjare me të. Ky mesazh telefonik nuk është as më shumë dhe as më pak se sa një ftesë për mëkat apo gjuna, sipas jargonit musliman. Ky njeri, i veshur me petkun e përfaqësuesit të Zotit në tokë, në mënyrë cinike shkel rregullat, ligjet dhe normat e fesë që përfaqëson, pasi me Kur'an ndalohen dhe dënohen marrëdhëniet jashtëmartësore. Burrit, përfshir këtu edhe klerikun, i lejohen martesat me shumë gra, jo më shumë se 4, por jo afera të tilla, të cilat nuk i falen edhe nëse ai është besimtar i rregullt,
falet si pas rriteve, apo edhe kontribuan për xhamin dhe njerëzit në nevoj. Nuk është çudi që në këtë histori të mbetur në tentativ të kishim një orgji, në një dimension tjetër, në një fet tjetër nga ajo e krishterëve. Me epshin e tinde besimtarës së re, ky klerik do ta çonte qefin deri në fund. Nuk do të përdoret masa mbrojtëse sepse nuk ja lejon feja dhe nuk do të tërhiqet deri në shfrimin e fundit. Dhe nëse kjo do të ndodhte, do të kishim një lindje të re. Një viki të quajtur Gjihan apo Jadës. Në vend të Evës do të kishim Havan apo ndonjë emër tjetër, ndërsa në vend të atë Ludovikut do të ishte ky klerik me të spije në dorë që thyen vetë dogmat e fesë së tij. Ky nuk është rasti vetëm që ka ndodhur me klerikët shqiptar, të tilla histori kanë ndodhur shpesh, janë përfolur, janë rrëfyer edhe një shekull më parë, edhe para luftës së dytë botërore, edhe atëherë kur telefonat celular dhe SMS-t nuk ekzistonin. Por këto nuk ndodhin vetëm në hapësirën shqiptare. Kudo, në të gjitha skajet e botës, buletinët e ndryshme janë të mbushura me skandale klerikësh dhe histori të tilla, madje edhe të klerikëve më të lartë apo në manastire dhe tempujt e famshëm. Kjo ka bërë që her pak nga pak e her në mënyrë të menjëhershme shëmbulltyra dhe dogmat e Zotit të thyen tek njerëzit e thjeshtë, duke mashkas nga mëkatet e njerëzve që i shërbejnë atij, e duke thyer kështu edhe mitin e ekzistencës. Të gjitha këto më shtyn të them se romani i Leonard Vizit, Orgji në Famullina atë Ludovikut, u adresohet të gjithëve pa përjashtim, të gjithëve njësoj. Perdia qëndron e hapur. Është hera parë që në letërsinë shqipe kemi një vepër të tillë, një vepër që e thyen Zotin si në gjuhë, po aq edhe në koncepte. Ndoshta kjo është edhe arsyeja pse Orgji në Famullina atë Ludovikut kaloi disi në heshtje dhe pa debat. Njerëzit, veçanërisht shqiptarët, i shmangen diskutimeve mbi çështje të tilla me përmasa të mëdha. Për ta më e lehtë është të heshtin apo të zhyten në mëkat, se sa të diskutojnë dhe të polemizojnë për tema që prekin drejt për drejt ekzistencën sot dhe në të ardhmen të shoqërisë njerëzore. Shqiptarët deri më sot kanë dëshmuar se e shohin më të udhës për të marrë me gjëra të lehta dhe diskutime që fillesën e tyre e kanë nga përtej kufive, se sa të shohin, të reflektojnë dhe të reagojnë mbi problemet dhe shqetësimet me të cilat është e mbushur jeta e tyre. E kemi më të lehtë kur gjërat na i thot një huaj, atë e pranoj me lehtësi, megjithatë pavarësisht kësaj shmangjeje, përderisa kemi veprën, edhe në këtë rast, perdja vazhdon të mbetet e hapur.